Përshëndetje. Në prill të vitit 2021, Edi Rama u shfaq në Memaliaj duke u sjellë si një personazh legjende për të inauguruar hapjen e punimeve për ujësjellësin e Memalijajt. Kanë kaluar 2 vite nga inaugurimi dhe ujësjellës nuk ka. E lanë madje që tu ikte edhe rasti fushatës elektorale për vendoret, gjë që Edi Rama dhe rilindasit përgjithsisht nuk ja lejojnë vetes. Ata kanë një shirit më pak për të prerë në këtë fushat, sepse ujësjellësi është premtuar, por afera korruptive e Gjoleg Gucit e ka penguar. Korrupsioni e pazaret, kanë dalur punimet, nuk kanë ndërtuar dot as ujësjellës, sa pashaj i famshëm bëri para 200 vjetësh. Historia nisë më 8 shkurt, 2021, kur u shpall tenderi për ndërtimin e ujësjellësit të Memalijajt me fond limit 41 milion euro e me kohë zgjatje në kontrat 24 mujore. Si pas kontratës banorët e Memalijajt, sot do të kishin ujësjellësin e tyre. Sot do të kishin ujë në shtëpit e tyre. Por, kur ka pazare korrupsion, nuk ka investime publike apo shërbime. 2 vite kanë kaluar dhe prej disa muajsh, qytetarët e Memalijajt po marrin premtime të reja, të cilat bëhen për të haruar gënjeshtrat e vjetra. Por mos mbajtja e premtimit nuk është harres, është aferë e pastër korruptive e krerëve të bashkisë. Po ju themi kronologjinë. Projektuesi ujësjellësit ishte shoqëria Artreum Generation SPK. Ju lutem mos e harroni këtë emër sepse është kyç në këtë aferë. Disa punonjës të bashkisë Memalijaj refuzuan të firmosin dhe tenderi i kalohet kompanive të tjera. Kështu kompania KEK SPK dhe Ed Construction SPK fitojnë kontratën për ndërtimin e ujësjellësit të Memalijajt në vlerën 4.2 milion euro. Por Gjoleka nuk mjaftohet dhe miraton edhe një nën kontraktor i cili do duhet të kryente 40% të volumit të ndërtimit. Dhe këtu rikthehemi atje ku e nisëm. Kompania Artreum Generation, e cila u fut në tender për të marrë 1.7 milion euro. Nga një verifikimi dokumentacionit të kompanive, rezulton se Artreum Generation SPK ka pronar Lorenz Bamin, i cili është drejtor i urbanistikës në bashkinë Tepelen. Të nderuar banorë të Memalijajt, pazaret e korrupsionit ju kanë lënë pa ujësjellës. Ai është prokuruar nga kreu aktual i bashkisë për të vjedhur. Ja pse ju banorë të Memalijajt po dëgjoni përsëri premtime të reja, edhe më të bukura se ndërtimi ujësjellësit të ri, vetëm që të harrohen gënjeshtrat e vjetra dhe korrupsioni i madh pasaj. Po SPAK çfarë pret? Ftojmë KLSH-n të hap një audit urgjent mbi këtë aferë. Ka të paktën 2 çështje që vijnë re lehtësisht dhe pa pasur nevojë as për ekspertizë të thelluar. Një, afati i punimeve nuk është respektuar, është e kaluar. 2, përfitues direkt i këtij tenderi është kompania e një drejtori të bashkisë fqinj Tepelen. Ju faleminderit.